Lejimi i TikTok që të vazhdoj të operohet nga kompania e ti më aktuale, mund të lejoj qeverin kineze të ndikoj fshirazin në zgjedhjet amerikane, tha Departamenti Drejtësisë në një paraqitje në gjykatë të premtën vonë. Në një paraqitje në gjykatën federale të apelit, prokurorët ngritën shqetësime se algoritmi i TikTok mund të përdoret në një fushat manipulimi të fshehtë për të ndikuar në pikpamjet e amerikanëve për qëllimet e veta. Ndër të tjera, kjo do të lejonte një qeveri të huaj të ndërhynte në mënyrë të palishme në sistemin tonë politik dhe diskursin politik, përfshirë zgjedhjet tona, shkruajnë prokurorët. Dokumenti shton nëse për shembull qeveria kineze do të përcaktonte se rezultati i një zgjedhje të veçantë amerikane është mjaft i rëndësishëm për interesat kineze. Të lejosh qeverinë kineze të qëndrojë gatshme për të përdorur TikTok me efektivitetin maksimal në një moment me rëndësi ekstreme, paraqet një kërcënim të papranueshëm për sigurinë kombëtare, shkruajnë prokurorët. Deklarimi është në përgjigje të një padije federale të TikTok të ngritur kundër qeverisë amerikane në maj në një përpjekje për të bllokuar një ligj që mund të detyrojë një ndalim mbarkombëtar të aplikacionit. Ai ligj, të cilin presidenti Joe Biden e nënshkroi në prill, thotë se TikTok duhet të gjejë një pronar të ri deri në mes të janarit të 2025-s, ose do të ndalohet plotësisht nga Shtetet e Bashkuara. Dorëzimi i të premtës shënon herën e parë që qeveria federale i është përgjigjur padis. Betejë ligjore mund të përcaktojë nëse shqetësimet e sigurisë së SBA-s në lidhje me lidhjet e TikTok me Kinën mund të tejkalojnë të drejtat e amendamentit të parë të 170 milion përdoruesve amerikan të TikTok. Në padinë e tyre, TikTok thotë se ligji amerikan është jo kushtetues, sepse bie ndesh me të drejtat e lirisë së fjalës dhe i pengon amerikanët të kenë akses në informacionet të ligjshme.